Përshëndetje, pe baj qët video shumë shpejt e shpejt, kur e njeva qët lajm u shokova, qysh ka mundësi opozita me shku deri ato që me prish rrymën në shumë vene e me nalë rrymën sa ma shumë në Kosovë, që me dëmtu Albin Kurtin. Ngone punëtori i KEK-ut, anonim, shka thët. Këtë, ko ku që punoj këtu. Kam dosh me nejt anonim, me tregu se qysh na detyruj me ndërpre rrymën, Ngone. Sidomos qendrat mëdha të Kosovës. Qëllimi o krejt politik të po dihet, nuk ka as defekte, as ngarkesa diçka. Na thirrin, na thujnë, ndërprene rrymën, na jem detyru me ndërpre. Na detyrojnë me ndal rrymën për ndryshe shkon në shpi. Na kërcënojnë e shantazhojnë e gjithçka na bojnë. Ndalën rrymën se është kohë fushate dhe qëllimi o me dëmtu Kurtin politikisht. Gjithqysh do të me largu prej pushteti këtë njeri. Kjo është marrja ma e madhe që mundesh mi bo dikujna. Na si punëtor nuk kem faj, as nuk kem kurkujna borxh. Po kur të kërcënon me largim prej punës dhe me tana nxezat, ti s'ki ka me ja mojt. S'ki ka. Qysh thot ai, ti qashtu dush me ja bo. S'ki qare. Une nuk di se çka menon ata, se qysh dujnë me ja bo kësaj pune, amo mënyra se qysh janë të në rrymën edhe defektet që janë ti bo, ki A e ngut bevaqicat edhe kukavicat e opozitës çka bojnë? Bojnë defekte qëllimisht, me nalë rrymën shqiptarëve, me i lanë pa rrymë 24 orë e ma shumë, veç me thonë që me hup një 20 vota, 30 vota, me hup Albin Kurtin. Popull, hapni syt, këqyrni, meno dy herë para se me qitë votën hajnit. Në që se menoni që Albin Kurti e ban me qëllim, kur mos e qitni votën. Po në që se edhe pe shihni e pe nini vetë, që qëllimi krejt opozitës është me rrëzu Albin Kurtin e me pru Serbien qysh e kanë pas me Listën Serbe, me bashkëpunu me ta, pa nal 20 vjet në qeveri që kanë punu me shki, tash ju do të me menu dy herë para se me qitë votën dikujt në diellën. Besoj shumica e kuptoni ku është loja. Shumica e kuptoni se çfarë kukavica e çfarë pevaqica janë në opozita. Ata janë gjene me ta prun kufinin deri në Shtime, veç me ta rrëzu Albin Kurti. Se ata nuk e kanë problemin e temin tonin të atij tjetrit. Ata kanë problemin me mbrojt milionat që i kanë, që i kanë mrena në Kosovë, milionat që i kanë quna për oshfor të poshtë të përpjetë në këtë botën. Ata kanë problemin me mbrojt që ata pare që i kanë. Edhe problemi i dytë është që me mujt me shti durt buxhetin 4 miliard, se këta llogaritin 1 miliard dhe shkepin në Kosovë, 3 miliard i ndajnë që ata 100-200 vet që janë të lidh grupe mes veti, e ndajnë për veti, edhe populli jetë me gishta në gojë. Ishin qu sot të thonë pse Albin Kurti ka dhonë 100 euro, jo po si janë tatina. Po shyqyr që pe jav jep popullit, po janë paret popullit, hajde paret e popullit, peshke popullit. Sikur t'i kish marrë për veti, a valla ja kisha sha me shka ka. Ama po ja kthen ai fëmijëve, pleqve, kategori që kanë nevojë më së shumti për fund vitit, është një plak, një plak, një fëmijë, që me blen një dhuratë për vitin e ri, me blen një dhuratë nipit, mesës, të nipit, e nena kënena. Këta quhen pse me e dhonë. Po ju kur si keni dhonë 20 vjet as një cent, as 5 euro kur fëmijëve të Kosovës, ju se keni dhonë veç ka i keni vjedhë në emër të fëmijëve. Sot del një shit një patriota në për televizion thët na kena me e bon 50 euro. Po që 20 vjet që kenë qeveri, veç në emër të fëmijëve keni vjedh, në emër të UÇK-s keni vjedh, në varreza keni vjedh, në polici keni vjedh, në spitale keni vjedh, në ilaçe keni vjedh, në shkolla keni vjedh, gjithkund ku ju ka dhënë mundësia, në për toka keni, tokë bujqësore keni vjedh. Për fabrika mos folëm, për fabrika që një ka numër 1, që keni shit kejt fabrika 2300, 2400 fabrika që ka pas Kosova e keni shit për hekër, 5 cent kilën e hekrit e keni shit. Qa që keni dhonë? Po, ju kisha lut krejt popullit me ditë kanë e voton e burë. shekullin sot kur gjithçka ka hecë përpara, ki internetin, e ki televizionin, e ki lajmet 24 orë, mundesh m'u informu në sekond. Edhe m'u çu njeri normal, me thonë unë po votoj një hajn, që ka vjedh në emën të UÇK-së, a thet jo po na e shani UÇK-n. Jo mër, ti po shan UÇK-n, se ti po vjedh në emën të UÇK-së. Unë hala s'kom ni kërkan një shqiptar tu sha UÇK-n, veç Berat Bozhala, shoku i komandantave, se ata arrin me, me Beratin, se Berati ka thonë UÇK-ja ka kry krime lufte edhe në fëmijë. A do komandanta të mëdhaj arrin me to ditë e natë. Se unë s'kom ni tjetër kanë, edhe Vehbi Kajtazi që ka thonë, që UÇK-ja është kriminale. E ata rrinë me qata, me qatë Vehbi Kajtazin rrinë, me Berat Bozhalën rrinë, me Fatmir Shehollin rrinë. Edhe vinë na thojnë neve na pe shana UÇK-n. Jo mër, ti e shan UÇK-n. Ofendimi ma i madh është i një ushtarit, një veteranit, kur ti ja shtin Shehollin n'listë, e një ushtarit prime, ti e shtin Fatmir Shehollin si veteran në listë me një ushtar prime, një udbash e ke shti n'listë, që kjo është shamje e UÇK-së, që kjo është shamje e veteranit. Se jo, pra, unë s'kum ni njeri gjallën te sot, s'kum ni që dikush e ka sha. Në qoftë se keni ni dikan tjetër që ka sha, qitni. A na pe qesëm, kush e ka sha. Unë pe, me emën e me mbiemën, po tham kush, kush e ka sha. Qitni edhe jo. Shka ka lidhje? Qoftë se ka sha dikush, edhe unë në qoftë se kum sha qite, kur e kum sha, Kollaj është, Youtube është, Facebook është, TikTok është, videot jesin. Nxirrni. Po s'keni fakte me nxjerr. Ama, m'u çu me prish rrymën, me bo dam shtetit, veç për me hup 100 vota, 200 vota, qëto kurrë n'jetë s'kisha menu që dikush është në gjendje me bo, për për 200-300 vota me prish me miliona, ja, kjo është, kjo është masakër, bur. Kjo nuk e di shka mundet me konë krem masakër të shka dush. Ama m'u çu njeri normal me prish rrymën, veç me, me thonë që Albini pe nal, qëto shkitu njerë ata kanë bo. A nje në Gjilan e kish pas shti njoni një shish për mas, e thojke shqiptarët më kanë shti, e vetë e kish pas shti. Kjo është turp është për opozitën. Turpi ma i madh që deri sot e kum ni, është turp i madh për opozitën çka bojnë e çka janë n'gjendje me bo këta njerëz. Për interesat veta, jo për popullit, se këta s'e kanë gajle për neve. Ja, ata harrone atë punë, mos, mos vjen kush më më kajt me thonë që alla këta e kanë gajlen e popullit të Kosovës. Jo, këta kanë gajlen veç xhepit vet. Se për as për Kosovë s'nin, as me, me pas ni për Kosovë s'e kishin shit Mitrovicën, as Çakurin s'e kishin shit, as anena në kufi me Maqedonien nuk e kishin shit. Që kanë dhonë atje nja nja s'e di sa 2-3 mijë hektar tokë Maqedonie, se 8 mijë Malit Zi, ketën të e dhonë 17%, 18 a 22% Serbie se. Po nejse, unë po ju përshëndes njëherë, po mos harroni, votoni ju kanë doni, ama meno dy herë para se me votu një hajnë. Se ai hajni që vjedh një herë, ai vjedh gjithë. Ai nuk mundet me ndryshu. Hajni jet hajn, ton jetën derisa des hajn ko me kon. S'mundet me ndryshu.